Skema e mbështetjes me naftë pa taksa për bujqësinë po jep rezultatet e para konkrete në terren, duke lehtësuar barrën financiare për mijëra fermerë në të gjithë vendin. Sipas të dhënave të Agjencisë për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural, deri më tani 32.627 fermerë kanë përfituar mbështetje financiare me një total prej 634 milion lekësh ose rreth 6.5 milion euro, të cilat janë shpërndar drejt për drejt në llogaritë e tyre bankare. Skema parashikon mbështetje deri në 50% për çdo hektar të mbjellë për fermerët që zotërojnë mbi 10 hektar tokë, ndërsa grupimet e Bashkimit të Fermerëve përfitojnë në mënyrë prioritare dhe me mbështetje të plotë 100% për çdo antar. Interesi për skemën ka qenë i lartë, rreth 69.917 aplikime janë regjistruar në platformën e-Albania nga fermerë dhe shoqëri të bashkëpunimit bujqësor. Vetëm për skemën e naftës pa taksa janë bërë 52.837 aplikime. Qeveria përmes skemës kombëtare të mbështetjes 2025 synon të rrisë prodhimin bujqësor, të forcojë markën Made in Albania dhe të mbështesë zhvillimin e qëndrueshëm rural. Kjo nisëm shihet si një hap konkret drejt rritjes së konkurrueshmërisë së sektorit bujqësor dhe uljes së kostove të prodhimit.